Si është figura e policit sot? Si shihet nga qytetarët? Njërës pari, si shihet nga qeveria, do të ishte mendimi. Okay. Sepse sot me të vërdet mbushën 110 vjetë, po ne imi mësuar që kur mbushët për vjetoret e ushtrisë së shtetit shqiptar, turët i gjithë shteti me ceremoni madhore për të bërë festa në ushtrisë. Sot Shqipëria ka 3-4 herë më pak ushtrisë sa polici. Ndërko që organizata e policisë është rreth 12.000 punojës policie, vazhdimisht 24/24 është në luft me armik të vërtet, më thojnë za, me armik, sepse jemi me elementet e botës së krimit. Normalisht policia është ajo që ka paguar më shtrenjtë dhe po ta shikoni në festën e sotme, që ju e that një takim madhështor, po unë atje nuk pash që të kishte me të vërtet një madhështi, nuk pat që të kishte një vlerësim, nuk pash që në festën e 110 vjetorit të kishte homazhet e gvarrezat e dëshmorëve të policisë, të cilët me të vërtet edhe me konsiderat të lartë, ish ministri dhe profesori im, Mizeiri, i përmendi, duke i përmendur dhe me emër, por edhe vlerët që kanë patur ato personazhe të cilët kanë ngritur policinë e shtetit edhe pse në vitet vështira.